Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të flasim për çështjet e rendit dhe sigurisë, pasi kam dhe kënaqësinë të kem të ftuar ministrin e Brendshëm, zotin Sander Lesha. Mirëmbrëma, mirëserdhe zoti Lesha. Mirëmbrëma. Unë fakt kisha planifikuar t'ju pyesja fillimisht për atë çfarë ndodhi në Rinas, sepse ka patur dhe zhvillime ditë e fundit apo orët e fundit, por një zhvillim i ri sot lidhet me atë që publiku e njeh si ligjin e ministrit të Brendshëm Sander Lesha. Është ligji i vetimut në polici, një ndërhyrje ekskluzive nga ana juaj për shkak edhe për t'i dhënë një ritëm procesit që kishte ngecur. Por një ligj që ka marrë përgjigje sot nga presidenti i Republikës, besoj jeni një orë, ai e ka argumentuar me dy momente. Përpara se të kishte një reagim nga ju, do doja ta ndiqshim pikërisht edhe për publikun se si presidenti Meta e ka rëzuar ligjin e vetimut në polici, që e përmend edhe njëherë, ka shkuar në parlament pikërisht në ekskluzivitetin tuaj. Ndjekim reagimin e Metës sot dhe menjëherë me ministrin Leshaj. Këto ndryshime në ligj krijojnë bindje se qëllimi real i qeverisë në ndërmarrjen e kësajnisme ligjore nuk është zvoglimi i kostove financiare për vullnet i shprehur i saj, për të kontrolluar këtë proces përmes SHÇB-s. Strukturë aktuale kjo drejtpërdrejt në varësi të funksionit politik të ministrit të Brendshëm, pra të qeverisë. Rreziku në ndikimit dhe presionit të vazhduar ndaj veprimtarisë të përditshme të forcave policore mund të zgjasë kohën e qëndrimit brenda forcave policore të individëve që nuk e meritojnë që të jenë pjesë e policisë së shtetit dhe gardës së Republikës dhe që për shkak të profilit të tyre janë lehtësisht të shantazhueshëm. Zotë ministër, ky është argumenti që jep presidenti për kthimin e ligjit. Cili është reagimi juaj? Argumenta presidencial shumë interesant. Nuk janë argumenta ligjor? Janë argumenta presidencial, mjaft interesant, por jo ligjor. Ju thatë fillim që presidenti ka rëzuar ligjin, unë nuk di që presidenti ka kompetencë të rëzoj një ligjë. Ka këthyër ligjin, okej, okay, kërkoj ndjesë unë, por ligji për momentin nuk është në fuqi, në këtë sens e thash ka rëzuar ligjin. Ka kompetencë të këthej ligjin, nësa argumentat janë argumenta thash e iherë, përse po të shofsh aty duke se shqetësimi kryesor është qeveria. Pra, qeveria që ka shqetësimin, ndërkohë që qeveria është struktura dhe institucioni, autoriteti përgjegjës për ta realizuar vetingun. Në përgjithësisht meriton të diskutohet kjo qasje. Një frymë e cila është frymë e cila mrin në kufit e të parësyshme skuq gjithçka që vjen nga qeveria konsiderohet si problem. Në thelb vetingu në strukturat e policisë shtetit, ndonëse i është vënë një emër i ri, vetingu është pjesë e natyrshme e funksionit të një strukture sigurie, e përhershme. Po. Pra këtu është... Por me një ligjë të veçantë, se radhe, ndryshe nga, sepse përmisim mund të dojë dhe administrata, pa administrata nuk ka vetingu në administratë për shumë. Veting dhe duhet të kishte çdo organizëm i gjallë në kuptimin shtetëror, në çdo institucion duhet të ketë një proces vetingu. Në gjithë se termi vetting është pak i papërshtatshëm, por është një proces i përhershëm. Ku ka një strukturë, ku ka një organizatë, ajo ka nevojë të vetë pastrohet, të mbrohet nga infiltrimet, nga ndikimet, nga inkriminimi e me radhë. Dhe për këtë, kjo strukturë duhet që vazhdimisht të jetë tillë, të mbahet gjatë. Ky ligj që është bërë tani, ligji për verifikimin e përkohshëm të pastërtisë figurës, është në frymën e gjithë procesit që po ndodh në sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe është një hap i duhur për arsye se në qoftë se ne presupozojmë të pastrojmë gjyqësorin, duhet që edhe instrumenti kryesor që e ndihmon gjyqësorin për vendosjen e ligjit në vend është policia. Dhe në këtë kuptim është gjithçka okay. Por kjo argumentet për ta larguar vetingun nga qeveria janë të pa baza, janë të pa nevojshme, sepse e gjithë policia e shtetit është nën varësinë e qeverisë. Duket si absurd. Në ligjin e parë vetimi do ta bënte një strukturë nga jashtë. Tani ju e keni hequr këtë strukturën e jashtme dhe ja kaloni strukturës brendshme të ministrisë. Ktu a kapet presidenti me kthimin e ligjit. Nuk është hequr struktura jashtme. Struktura e jashtme merret vetëm me nivelin më të lartë policisë. Më pas gjithçka bëhet nga SHÇB-ja apo jo? Struktura jashtme merret nga fillimi në fund procesit. Sepse ligji kështu e parashikon. Që fillimisht ngrihet një komision i jashtëm, i cili ka për detyrë të bëjë vettingun e majës së piramidës
policisë shtetit, të gardës dhe SHÇB-s, tre strukturat. Pastaj kjo strukturë e jashtme, ky komision i jashtëm vlerësimi zgjerohet, pra një pjesë atyre që kalojnë vettingun i bashkohen kësaj strukture, krijojnë një trup më të madh që quhet komisioni qendror, i cili bën vettingun e një pjesë tjetër, niveli të mesëm. Pastaj kjo pjesa e parë, pra pjesa jashtme plus pjesën që ju shtua, i shtohet edhe me një kod digjen tjetër nga ata që vetohen dhe bën vettingun e gjithë strukturës. Pra edhe herë, kemi një komision të jashtëm, i cili bën fazën e parë, në fazën e dytë fuqizohet nga një trup tjetër, nga policia, garda, që kanë kaluar vettingun, dhe në fazën e tretë, kjo trupa e dytë, fuqizohet akoma shumë me numër tjetër, që shkon rreth 270 veta, për të mbyllur gjithë procesin. Dhe në gjithë të proces, kjo komisioni jashtëm është pjesë, është brenda. Pra nuk ka ndryshuar as dhe një gjë në thelbin e ligjit. As edhe një gjë. Pra, edhe njëherë të kuptojmë. Komisioni i jashtëm plus një pjesë që merret nga brenda strukturës policisë, apo të gardës, apo të SHÇB-s. Ju thatë që këto janë argumenta presidencial, jo ligjor. Çdo thotë argument presidencial, argument politik i presidentit Meta në konceptin tuaj? Këto janë argumenta të gjetur. Të gjetur. Sepse nuk ka ndryshuar asgjë në thelbin e vetë. Komisioni i jashtëm mbetet ai që ka qenë nga fillimi në fund të procesit. Pjesa tjetër, ata që i shtohen komisionit të jashtëm janë punonjës të policisë, të gardës dhe të SHÇB-s. Dhe si till, nëse ata që kanë të varur, janë të varur nga ministri, edhe me ligjin e parë, edhe me ligjin e ri, nëse e duam që ashtu. Por ku është problemi nëse që kanë të varur nga ministri? A kemi ne supozimin që ministri është në kriminal apo bandit që po na prish sistemin? Nëse kemi këtë sistem të paragjykim, këtë shqetësim, do të merremi të rregullojmë ministrin, jo të krijojmë sisteme. Po, ndoshta se kanë patur me ministrin Leshaj, po me ish ministrat e mëparshëm ka patur akuza, madje njëri është në akuzat i zotit ministrit. Po kjo është e keqja jonë, që mundohemi të ndërtojmë ekstra sisteme edhe nuk zgjidhim problemin. Pra ne nuk mund të nuk bëjmë zotit Leshaj, në një vend normal jam dakord me ju, por në një vend ku ministri i brendshëm akuzohet për trafik ndërkombëtar droge, mund kanë të drejtë të gjithë të shqetësohen dhe të kërkojnë sa më shumë pavarësi. Por edhe herë, në qoftë se ne gjejmë një problem, evidentojmë një problem, duhet mundohemi të zgjidhim problemin aty ku është dhe pastaj të vazhdojmë hapin tjetër. Jo të kërkojmë tani, meqense supozojmë që ministri që ka inkriminuar, atëherë po ndërtojmë një strukturë anash ministrit dhe jashtë sistemore, e cila do të na çojë gjikundi. As gjikundi s'do të çojë këto. Duke ju shpjeguar problemet bazë. Në qoftë se ne konstatojmë si shoqëri që kemi një problem me ministrin, ne nuk do të bëjmë asnjë hap tjetër pas zgjidhur problemin me ministrin. Por ministri i Shqipërisë do të jetë gjithmonë njëri i besueshëm. Më i besueshëm nga gjithë sistemi. Çfarë është ky absurditet që të mendojmë që do të marrim sa njerëz nga jashtë sistemit, të panjohur, do i fusim dhe do na rregullojnë sistemin, ndërkohë që ai që është në funksionin kushtetues ka për gjithë përgjegjësitë, supozohet që çka i papërshtatshëm. Është krejtësisht e gjetur kjo. Megjithatë, përveç kësaj, në thelb nuk ka asnjë një ndryshim në konceptin e ligjit më të parshëm. Përse e kemi bërë këtë ndryshim? Se kjo është pyetja që jam përgjigjur në kuvend, i përgjigjem prapë tani. Ligji i vjetër tashmë kishte parashikuar një hapësirë kohore prej 2 vjetësh për ta mbyllë vettingun e gjithë strukturën e policisë shtetit. Pra ky ligj që ndryshuam, e mbyllte efektin e tij në mars të vitit 2020. Tash nuk duhet aritmetikë e madhe, duhet aritmetikë e vogël, e fillore, për të kuptuar që 14.000 veta nuk mund të kalojnë një proces vettingu që është identik me atë të gjyqtarëve dhe prokurorëve në harkun e një viti. Dhe çfarë bëm? Hoqim atë kufizim kohor. Tash na u thoka aty që se tani e pash. U thoka që heqja kufirit kohor, do të na mundsoj që të inkriminuar të rinë më gjatë. Po, ky është argumenti i presidentit. Po, sepse presidenti ka supozimin që ka krimi e ka mbyt policinë. Unë nuk e kam këtë bindje. As kuvendi i Shqipërisë nuk e ka këtë bindje që policia e shtetit është e mbytur me kriminal. Po. Ne kemi bindje që mund të kemi dyshimin që mund të kemi probleme në policinë e shtetit. Po policia e shtetit është një organizatë kompakte e përkushtuar e cila kryen një volum të jashtëzakonshëm shërbimi për këtë vend. Kjo polici e bën. Dhe ftoj këdo ta imagjinoj që ofte një çast Shqipërinë pak të polici. Dhe një çast.
Ti bëj një pyetje të drejtë për drejtë në raport me presidentin, zoti. Besoj nuk kishit informacion që presidenti do ta kthente ligjin apo jo. Kishit dieni. As s'mund ta mendoj që do ta kthente, nuk gjej asnjë arsye, thash. Pra nuk e prisnin këtë veprim të presidentit Meta? Dgjoj, në qoftë ne lëm për një sekond. Imagjojmë që lëm në fuqi ligjin që ishte, atë që do presidenti. Vettingu është i vdekur që sot. I gjithë. Po kishte rezerva edhe nga ish-ministri Xhafaj. Nuk duhet t'i komentoj, nuk kam e kam parë. Jo, duhet të them që edhe ai kishte këtë shqetësim si presidenti. Po, dakord. E ka patur. Un kam këtë qendrim. Un them, ligji aktual e mbyll efekt vlefshmërinë e tij në mars 2020. Sot jemi në prill 2019. Ende s'ka filluar procesi i dosjes parë. Po. Po përpiqem me gjithë forcat për ta hapur për të filluar me të parë. Por do të marrë kohën e vet sepse janë procese ligjore super ndërlikuara. Po. Dhe them këtë, në qoftë se ne do ta hapim sot dhe do të ecim me ritmin e komisioneve të vlerësimit në drejtësi. Ne do të arrim 10, 20, 50, 100, 200 deri në marsin e vitit arshëm. Pastaj ligji pushon vlefshmërinë dhe gjithë ky proces stopohet. Atëherë çfarë do bëjmë? Unë kam identifikuar këtë problem kryesor. Dhe i kam propozuar Kuvendit të Shqipërisë ta ndryshojmë në mënyrë që ligjin ta zbatojmë dhe mos ta lëmë retorik në letër. Të pazatueshëm. Kaq. Kaq e thjesht është. Ndërsa asnjë argument tjetër s'ka lidhje, po s'ka lidhje fare. Sepse janë po të njëjtit njerëz. Po të njëjtat procedura, po të njëjtat parime, vetëm se është hequr via kuqe në fund të procesit, që e bën procesin të pazbatueshëm. Dhe jashtë dhe në koha të vjojnë. Por roli i SHÇB-s nuk rritet me këtë proces në ligjin e ri, zoti ministër? SHÇB-ja edhe me ligjin e vjetër është e parashikuar që tjetë pjesë e komisioneve të vetingut. Si e tilë. Pjestar të saj. Ne tani do themi që për të rritur eficiencën e procesit, SHÇB-n ta vetojmë të parën, pra ta verifikojmë të parën, dhe pastaj ta lëmë SHÇB-n të bëjë rolin e saj natyral që ka mbas ligjit, se SHÇB-ja ekziston vetëm për të bërë vettingun, për të punë ekziston. Për të kontrolluar punonjësit e policisë. Se vettingu nuk është një proces që mbyllet një ditë caktuar. Po, t'ju bëj një pyetje hipotetike. Në rast se nga kontrolli i SHÇB-s, le të themi, shkrihet pjesa më e madhe e strukturës për shkak se nuk e kalon vettingun. Ç'ndodh pastaj? Ngec ligjja të kush e bën vettingun e mëtejshëm? Kush e vijon procesin? Në qoftë se do të rrezon nga SHÇB-ja, Shumica. Do të rekrutojnë të tjerë. Ky proces ka një pikë pyetje të madhe sepse po themi nëse do të narrëzojë gjithë policinë. Nëse do të kemi ku do gjenden punonjësit e rinj për shembull? Dgjoj, kjo se gjyqtarët po narrëzohen një nga një, ka kaluar mbi 50% norma, një normë shumë e lartë. Unë nuk besoj kurrë që do të kemi këtë njëti nivel inkriminimi apo implikimit policisë, për arsye se policia, sidomos nivellet e sajt ulta, flasim për punëtor në uniform. Po. Dhe po bëjmë diçka të rrallë dhe në kështu me këtë lloj energjie, nuk besoj që do të kemi këtë shkallë, po themi implikimit të policisë sa ishte rasti gjyqtarë, se policët nuk kanë patur gjë. Çfarë ka ndodhur një polic i thjeshtë që rrit rrugën që ka implikuar? Atëherë zoti ministër, pse nuk menduat që të mos bëni vetting në nivelet e ulta të policisë, por vetëm në nivelet e larta ata që kanë vendimarrjen, ata që mund të implikohen me krimin, pse nuk e bët më të thjeshtë procesin? Jam dakord me ju se një punonjës policie rrugore çfarë pasurie do kishte ai? Sikur ta kisha pasur unë në dorë procesin e vettingut kur është konceptuar, vettingun do ta kisha bërë vetëm për drejtuesit e lartë të policisë dhe kaq. Këtë që thash. Po. Do ta kisha bërë për pra është bërë gabim ligji i parë po thoni. Po s'po them gabim, është menduar kështu. Nuk po them që është menduar, është gabim, por domethënë thjesht është një volum jashtëzakonisht i madh administrativ. Është vendosje në një gjendje alarmi një sasie të madhe njerëzish të cilët me zor mbyllin muajin me shpenzimet e tyre dhe datën do duhet të mbledhin fatura, e të gjejnë dokumente etj. E të vihen përballë një presioni të madh, por gjithsesi procesi do të vazhdoj deri në fund. Po pse nuk e bët kështu si kërkoni zoti ministër tani që ripat ligjin? Sepse ishte presion nga majoranca? Jo, s'kishte presion nga askush, por unë për vete nuk e quaj të arsyeshme të hyj një sepse me kaq ndryshim të vogël, që është fare ndryshim teknik, po. Edhe zgjuam mërin ose zgjuam
një habi presidenciale. Imagjino sikur ta kishim hequr dhe gjysmën e policisë nga vetingu se çdo të kishim zgjuar. Kështu që më mirë le të vazhdoi procesi deri në fund. Rëndësia ka që në fazën e parë, në shpejtësinë më të madhe të bëhet vetingu i drejtuesve të lartë të policisë së shtetit, dhe kur them drejtues të lartë, nga drejtori i përgjithshëm deri tek një shef komisariati, pra deri në poshtë në terren në fakt. Dhe gjithë kjo do bëhet në fazën e parë dhe kjo fazë e parë bëhet pikërisht nga komisioni i jashtëm. Dhe faza 2 dhe 3, pra kur bëhet fjalë për policët e thjesht, do të bëhet nga komisioni i jashtëm plus SHÇB-ja. Zoti ministër, për ta tejkaluar këtë temë, dy pyetje shumë shkurt. Kjo që ju po thoni, argumentet tuaja do nënkuptojnë se ligji do të shkojë sërish në parlament siç është dhe mjafton të votohet dhe më pas nuk ka ç'bën presidenti apo do reflektoni mbi rezervat e presidentit? Jo. Këtu kemi sigurisht do reflektojmë. Po sigurisht që ky ndryshim ligjor është vullnet politik i një shumicë parlamentare e cila e ka studiuar, ka kaluar gjithë ciklin e diskutimeve të brendshme në qeveri, në komisionet parlamentare, në parlament, ka gjetur miratimin e parlamentit të Shqipërisë. Po. Për sa kohë ka gjetur miratimin e parlamentit të Shqipërisë, unë besoj që ligji nuk do ta humbi miratimin e kuvendit. Do kaloj siç është apo me ndonjë rregullim në bazë të rezervave të presidentit? Unë nuk e di sepse unë nuk e kam si kam lexuar rezervat e presidentit, i kam hedhur një sy sot shpejt dhe nuk po të bëj sa kam parë, nuk shoh ndonjë argument të qëndrueshëm për të rifutur në brendsinë e ligjit, për arsye se diskutimi është bërë shterrues përpara. Ne nuk kemi çuar një dokument të çalë tek presidenti, ne kemi çuar një dokument të mirë menduar dhe besoj që do të ndiqet kjo linjë. Zoti ministër, ju pyeta në fillim për presidentin se në fakt kush e ndjek politikën në Shqipëri dhe një opinion i gjerë e di që ju e niset ose ju ose ai, nuk e di, po e niset pak me këmbën e gabuar marrëdhënien mes kreut të shtetit dhe një nga ministrat më të rëndësishëm të qeverisë që është ministri i brendshëm. Keni komunikim normal sot që flasim me presidentin e Republikës? Jo, ministri i brendshëm e presidentit nuk bën komunikim zyrtar për arsye të punës, sepse unë nuk kam komunikim të sigurisht që marrëdhënia është normale, unë respektoj presidentin e Republikës pa asnjë. Jo, për shkak të situatës së fundit në Rinas mund të kishim një shtim të kontakteve tuaja, sepse bëhet fjalë për sigurinë publike, apo jo? Madje siguria publike është atribut i ministrit brendshëm i kryeministrit, nuk është çështje që shqetëson presidentin normalisht, kështu që. Pra nuk keni patur komunikim së fundit. Jo, nuk ka patur. Mirë, do doja të flisim, besoj është e zauruar çështja unë vetëm një diçka të fundit, zotë ministër, me qenë se po flasim për hipotezat, por më kujtua një rezerve e opozitës në fakt, kur u bë ligji i parë dhe që folim për nivele më të larta. Opozita kërkoj që edhe ministri brëndshëm të ishte pjesë e vetingut të forcave të rendi. Pavarësisht se ministri brëndshëm është një post politik, por moralisht, a do ishit ju dakord nëse do kishin dorë ta bërit ligjin që në këtë rast të ishte një lloj përjashtimi edhe ministri i brendshëm të bëjë pjesë e vetingut në polici? Është gjë më thjesht, pyetja më thjesht. Jo për ju personalisht, po them në parim, a do ishit dakord që edhe ministri i brendshëm, sepse ka një perceptim në opinion publik që policia lidhet në mënyrë të padiskutueshme, jo vetëm perceptim, po edhe traditë ka qenë, ministri ka ndryhur gjithmonë në forcat e rendit. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë këtë çfarë është vetingu. Vetingu është verifikim i kushteve bazë të sigurisë, të integritetit të një personi që merr një post publik. Dhe kjo do të bëhet për çdo njerëz që merr një post publik, jo për ministrin, për çdo kënd që merr një post publik, duhet të bëjë një verifikim i gjithanshëm, sa më i plot para se të hyjë. Në këtë kuptim s'kam jo rezerva, po pra do ishit dakord që ministri. Po mos e dakord, po në thel. Po. Vetingu në një farë mënyrë tjetër bëhet për çdo të paktën për çdo kohë që merrni certifikat sigurie. Çdo kush që merrni certifikat sigurie në Shqipëri, po kalon në një proces të ngjashëm me vetingun. Thjesht nuk në këtë proces nuk i verifikohet kompetenca profesionale sepse supozohet që kompetenca profesionale e njeriu verifikohet nga diplomat që ka. Edhe nga CV-ja që ka, do nuk se ta llogaritë tani sot, do të fillosh ti verifikosh kompetencën profesionale një polici që ka gjithë jetën që punon. Po. Ka marrë shkollën, ka marrë diplomën këtu, kualifikimin. Se ka që detajuaj është procesi i vetingut të zotë ministrit? Po kështu është. Do edhe diplomat e punojnë policisë do kontrollohen. Do kompetenca profesionale, është një rubrik. Po. Për pasuria, është integriteti personal dhe kompetenca profesionale. Këto janë tre kolonat me cilat
ashtu si dhe të gjyqësori. Gjyqësori i verifikohet për bazë vendimeve, si ka marrë vendimet, i ka marrë drejtë sakt. Por, do thosha për ta shkurtuar këtë diskutim, është që vetingu është një proces i cili nuk mbaron kur. Dhe një njeri që mund të jetë këtë kaluar sot testin e vetingut, mund të prishet nesër. Pra edhe kjo që po bëjmë në gjyqësorë, është shumë e madhe, po shumë e, është e pamjaftueshme, sepse duhet të kemi një sistem të vijushëm. Çdo të bëhet për një tri që do të vijë të hyjë në sistem. Prandaj them që shoqëbaja në rastin ton është eksakt instrumenti i cili ka detyrë që ta bëjë vetingun gjatë gjithë jetës. Do të vijë një njeri, do t'i bëhet vetingu, një vjetër mund të çalohet gjatë rrugës. Njëri mund të keqë një ndeshje, por dikur mund të rrëzohet përpara një presioni caktuar, financiar, korruptiv etj. Etj. Pra nuk është se ka garanci që i dhe certifikat sot dhe mbaroj puna. Kështu që vetingu ose verifikimi i integritetit do të ishte një proces i cili nuk do të mbaronte asnjëherë në organizata normale. Pra dhe them që është diskutimi pak mbrapshtu. Megjithatë, për të kaluar të njëjtin ligj në parlament do duhet të keni mbështetjen e majorancës dhe në mënyrë ekskluzive të kryeministrit. Nuk e di nëse keni komunikuar në këtë orë në raport me zhvillimin e presidentit me zotin Rama? Nuk kam komunikuar. Nuk është në ngjarje vërtet nëse konsiderojmë ngjarje normale që shkaktoi krizë. Do që tjetër evonon në procesin, sepse nuk hyn fuqi, do hyj pas 2 javësh më vonë. Do... Procesit nuk i shkakton asgjë, sepse ne kemi në fuqi ligjin e vjetër. I cili edhe sikur mos të hyjë ky i ri, ligji i ri, faza e parë e procesit, që është faza kryesore, si me ligjin e ri, si me të vjetrin, është një lloj. Dhe në këtë fazën e parë kalojnë deri ke shefat e komisariateve. Kur do vije rradha e tjerëve ne do a kemi bërë gjinëri patjetër, kështu që nuk ka asnjë një shqetësim minimal në të gjithë procesin. Faleminderit zoti Lleshe për këtë pjesë të parë, për shkak edhe të zhvillimit të ditës, do doja të flisim pak për atë që është grabitja e Rinasit në 9 prill që tronditi rendin dhe sigurinë publike. Sot ka patur zëra në media se janë identifikuar të paktën 2 nga grabitësit. Cila është e vërteta? Ku është deri tani hetimi për këtë çështje? Me aq sa ju lejohet të thotë. Zërat në media është e kotë të komentohet. Nëse ka patur zëra në media, ka dy mundësi, ose media fantazon, ose media ka arritur të marrë informacione sekrete nga një dosje që është në hetim. Po. Por megjithatë, unë s'kam përse përket vërtetës ka apo jo të identifikuar për bandën e grabitësve? Sa i përket dosjes, nuk kam dieni, sepse nuk ka arsye, s'kam kompetencë të kem djeni për dosjen. Po. Kështu që nuk mund t'ju them, as nuk mund t'i pohoj, as nuk mund t'i mohoj ato që thot media, për arsye se nuk e di se çfarë janë. A janë kanë lidhje me të vërtetën apo janë fantazi? Unë besoj që janë fantazi, sepse kam shumë besim tek integriteti i ekipit që po merret me hetimin. Kam shumë dhe di që sot ka patur një deklaratë të policisë shtetit dhe prokurisë, e cila i përgjigjeshtron këto zërat e medias. Po. Nuk e di e keni ndjekur apo jo. Po, patjetër, po ju kujtoj zoti ministër, në ditët e para keni deklaruar që banda u shkatrua kur u gjeti vrar Murataj, duke lënë kuptuar se ju kishit informacion për bandën. Kam thënë që banda ka marrë një goditje shkatruese. Po. Jo shkatruar, po ka marrë një goditje shkatruese sepse njëri nga antarët e saj, madje pretendohet që ishte kryetari i bandës, ka mbetur i vrarë. Ne ende nuk e dimë e ka vrarë policia apo është një vrasje në rrethana të tjera, zoti Lleshe. Mund na jepni pak për opinion publik të përgjigje? Nuk merrem me... Jo, dakord, po nga informacionet që mund të keni. Është një supozim i madh në Shqipëri që ministri i fut hundës se zbën në dosje. Unë nuk e bëj këtë punë. E para se më lejohet, e dytë nuk kam dëshirë. Po. Nuk më tërheq, nuk kam asnjë lloj kërshërie për të futur në detajet e dosjeve të hetimit që janë jo kjo, po ka me qindra e mira ka policia shtetit. Po. Ju them vërtet, sepse askush nuk e beson. Na është krijuar kjo ide që ministrat jo vetëm që fusin hundët, po dhe ndikojnë. Jo, nuk ka qenë vetëm ide, ka qenë dhe realitet. Nuk e di në rastin tuaj, por në rastin tim është që nuk futem. Ministri ka qenë i përfuqishëm. Sepse e para nuk më intereson në nivelin edhe personal. Kureshtja ime adresohet ndërtimet tjera, jo për ditur se qëfar ndodhë në dosit e jetimit. Po? Saj përket saj vrasis, nuk mund ju them se kush e ka vrarë. Kanë dalur mjaft që ja kanë zbuluar. Po? Me të madhe, delë aji, si i themë ati, Haxhi Mileti, që delë e thote ka vrarë kjo, e vrau ky. Kjo është i qeshe që të dalin nga jetimit, dhe është pak e rëndësishme është kjo. Jo, është... Në arsytim, bëk kushtë do pasaj, në arsytimi im,
arsyetimi i pabazuar në fakte, është që them nuk ka arsye që shefin e bandës ta vrasin shokët e tij në aksion e sipër. Kjo më duket pak si alogjike. Por ju thoni nga ana tjetër që nuk mund ta them ose nuk e di se kush e ka vrarë. Pra unë si gazetar nëse do shkruaj nesër zoti ministër një fjali që filani u vra nga forcat e rendit apo nuk ende apo duhet të shkruaj që mbetet enigmë vrasja e tij. Cila duhet të ishte fjalia korrekte? Vrasja e tij është ende e panjohur për sa kohë nuk është mbyllur hetimi. Arsytimi pasaj është tjetër gjë, sepse ne nuk kemi faktet e hetimi që të provojnë, provojnë vrasjen. Sigurisht edhe kureshtja e madhe në këtë drejtim, unë i mirë kuptoj gazetarë që mundohen të gjdo fakt u intereson, gazetarët i intereson thjesht gjdo fakt, por kam par një diskutim malinjë, si do mos ditë të pare, që u munduan të rëmojnë për gjedo se kush nga policit e ka bërë këtë. Jo, absolutisht, kjo është aspa korekte. Por, a do të ishte më mirë që, jo vetëm ne si gazetarë, po dhe opinioni publik, të kishte një, le të themi, një uri ose informacion më të sakt, më të shpet nga forcat e rendit. Për shumë, ju kujtoj rastin e Muratajt, ne e morëm vesh nga pala greke fillimisht që ishte Muratajt. Pse, për shumë, unë duhet a marrë vesh nga media greke dhe jo nga policia ime e shtetit? Kjo është pyetje që... E kam bërë këtë pyetje tek policia, dhe më është dhënë kjo përgjigje, që policia heziton të bëj publik edhe fakte ordinere. Në moment, sidomos në momentet e para të një hetimit, për arsye se çdo fakt që jepet në publik, njëkohësisht është një paralajmërim për dikë tjetër që është në kërkim, në subjekt, në komunikim telefonik etj. Me radhë. Prandaj, krijimi një lloj mjegulle hetimore në procesin e parë i shërben hetimit, nuk i shërben publiku, dakord, po këtu tash policia është mes dy interesave, prevalon hetimi, aq më tepër në momentet e para kur duan bërë veprime të shpejta për të arritur në përfundim. Dhe besoj që vendimi i policisë për të mos e ekspozuar me një herë, pasaj duhet të them që ka zgjatur, ka marrë kohën e vetë verifikimi shkencor i personit në fjalë, besoj që ky veprim i policisë ka qenë i dobishëm. Sigurisht që jo, zoti ministri, u krijoi ideja që ne nuk kishte autori, nuk kishte as gjurmë gishtra, nuk kishte asnjë shenjë në sistemin policor shqiptar dhe çdo shenjë erdhi nga pala greke. E vërtetë është kjo? Jo, kjo s'është e vërtetë. Pra, thjesht ka qenë një hezitim nga ana e policisë për të ka qenë policia ka marrë një kohë të domosdoshme për zhvillimin e hetimeve të para. Veprimet të para hetimore, që ishin shumë të kritike për vijimin e punës saj në kushte sigurie dhe në kushte profesionalizmi. Në ato orë të parë u fol se të autorët ishin rrethuar në fshatin Dricas, mos gaboj, në një fshat afër zonës. Ndërkohë po kalojnë disa ditë, ende nuk ka asnjë pjesë, zotë ministër, sa afër jemi kapjes së tyre? Nuk e ju thashë herë nuk di të them se sa afër jemi. Diçka kam bërë dje të qartë në parlament pak për dinamikën, disa detajet të dinamikës në ngjarjes. Sigurisht ka qenë një sulm shumë i organizuar, i sofistikuar në pikpamjet e organizimit, i sinkronizuar në nivelin e sekondave dhe i zhvilluar për një kohë shumë të shkurtër. Pra, 5 minuta ka zgjatur pak a shumë. Kemi ca pamje, lutem regjisë, po. Pak a shumë 5 minuta ka zgjatur gjithë episodi në aeroport dhe 5 minuta ka zgjatur edhe arratia derisa grabicit janë strukur në një tunel, gjë që ka vështirësuar dhe shumë identifikimin e tyre, sepse janë larguar, janë futur në një tunel, ndërkohë që diku në një vend tjetër për të devijuar vëmendjen e policisë është ndezur, i është vënë flaka një furgoni identik me atë të grabitis, dhe kjo ka bërë që suksesi i policisë deri tani të jetë në këtë nivel që është. Jeni kënaqur ju, zoti ministër, me atë çfarë ka arritur deri tani policia? Unë kam notën maksimale për policinë e shtetit në këtë rast. Pra, çfarëdo sulmi ose përgjegjësi publike, politike, administrative mund të kërkohet dhe me drejt kërkohet në këtë rast, duhet kërkuar diku tjetër, por jo tek policia. Policia në këtë rast ka vepruar në mënyrën më të mirë të mundshme, si rallë herë, mos harrojmë që episodi për cilin flasim nuk është i pari. Po. Është i katërti
në madje mo themi edhe i pesti në sa i përket incidenteve me grabitjen e parave gjatë transportit për në aeroport. Por dhe i kemi parë se si kanë i kemi parë shumë të qarta skena se si kanë ndodhur dinamikat e këtyre ngjarjeve, ndoshta në rastin që flasim, policia reagoi me shpejtësinë më të madhe të mundshme. Tentoi fort, rrezikoi fort në mënyrë kritike, rrezikoi dhe arriti të siguroi provat që janë jashtëzakonisht të çmuara për fatin e mëtejshëm të hetimeve. Dhe kjo më bën që të jem krejtësisht i qetë për të ardhmen e hetimit. Fakti që policia arriti të reagojë shpejt, kurse u gjithë mundimet e mëvonshme për arsye se siguroi prova. Jeni besim plot për të ardhmen, pra ka jeni besim plot se do të arrestohen dhe do të rikuperohen ato sasi të mëdha valute? Unë jam besim plot që ngjarja do të zbardhet e para. Kjo është e puna, që të zbardhet kush janë autorët e ngjarjes. Po. Dhe pastaj hapa të tjerë, arrestimi i tyre, rikuperimi i parave është një proces i cili do të po. Por këtë nuk mund të them. S'mund të them dot se parat ndoshta janë djegur. Po spekuloj, më falni, po thjesht nuk mund të bëj parashikime, por di që niveli i provave të grumbulluara në vend ngjarje, prova materiale të grumbulluara është i tillë saqë e bën suksesin real. Të pak në një detaj, zoti Lleshaj, bëhet fjalë për 5 persona pjesë të kësaj bande apo për më tepër? Bëhet fjalë për 5 persona të cilët kanë qenë aktiv në atë moment, por të tjerë bashkëpunëtor, por kjo nuk përjashtohet mundësia e bashkëpunëtorëve të tjerë që kanë mundur koordinimin dhe sinkronizimin e veprimeve të këtyre. Ju është një aksion shumë i sinkronizuar. Ju në fakt u rreshtuat në me ata ministra që ishin shumë të ashpër ndaj koncesionarit kinez më njëherë pas ngjarjes. Ishte një reagim gjak nxehtë apo realisht ata ishin përgjegjës për atë që ndodhi? Në përgjithësi gjak nxehtësinë e ruaj për momente të tjera, jo momentet e punës në funksionin që kam gjak nxehtësinë e kursej. Nuk ishte gjak nxehtësi, është një reagim që vjen pas një analize. Po. Për arsye se edhe për shkak të një funksioni që kam kryer në aviacionin civil, duke qenë kryetari i bordit të aviacionit civil, pa. E kam njohur pak a shumë dinamikën e komunikimit të institucioneve tona me koncesionarin në termat të sigurisë. Dhe po them që koncesionari ka patur përgjegjësi të deleguar nga një ligj, joni. Po jo nga thjesht marrveshje, po marrveshja ka qenë e sankcionuar në trajtin e një ligji. Dhe ka patur përgjegjësi të shkruar që është përgjegjës për zonën e koncesionit. Kështu thuhet, po. Shprehemisht në ligj. Dhe e dyta ka prapë një paragraf tjetër ku thotë është përgjegjës për të gjitha portat e hyrjes. Pra, përveç se thotë përgjegjës për zonën, në mënyrë eksplicite aty në përmendet portat si përgjegjësi ekskluzive e koncesionarit. Fakti që koncesionari dështon keqes për t'i dhënë kohë policisë 2 minuta, 3, 5. Pra të kishte bërë një port që reziston 2 minuta. Po, ose 5 minuta. Është gjë e thjeshtë për ta bërë kaq. Nuk don jo një koncesionar që ka një përgjegjësi të madhe, ka një buxhet ka një shumë të madh, ka tarta të mëdha, ka mundësi financiare shumë herë më të mëdha se policia e shtetit e tëra. Dhe mos ndërtoje një port që të japim kohë policisë për të ardhur. Se ne s'mund vëmë policë në çdo cep të Shqipërisë. Po, jo sigurisht, padyshim po. Dhe detyra e tij ka qenë që të garantoje sigurinë fizike e cila është e standardizuar tashmë për aeroportet. Fakti që porta për herë të dytë hapet pa asnjë rezistencë. Fakti që edhe megjithëse hapet porta, nuk njoftohet, paktën mirë nuk bëhet rezistenca, po të paktën bëhet njoftimi, që i thuhet policisë ndodhi kjo. Ju keni folur deri në parlament. Fakti që njoftim, është e vërtetë që kanë qenë 5 minuta pas grabitjes po, jeni njoftuar. 5 minuta pas grabitjes dhe ka qenë aeroporti, pra ka qenë i dytit në radhë. Njoftimi i parë policisë i ka ardhur nga një i tretë. Një palë tretë. Një palë tretë, palë tretë nëse një kompani e transportit që ka qenë transportit të parave nga parave që ka qenë private në mjediset e brendshme të pistës. Pikërisht ajo ju ka njoftuar e para. Ajo ka njoftuar policinë e para, pastaj policia ka tentuar të hyjë dhe nuk është lejuar. Ka tentuar të hyjë se ne kishim një grup të gatshëm jashtë aeroportit, para syve se
për ato paradokset e këtij ligji që kemi, që më çon në prag të nervozizmit, por nuk nervozohem. Policinë rritë jashtë, nuk jepte akses për të futur. Dhe policia rritë jashtë. Po. Dhe kja kohë që kja muaj tërë që ne kemi vendosur një strukturë të gatshme të forcave ndërhyrje shpejt që rrin jashtë policisë. Ata në momentin që kanë marrë njoftimin, kanë tentuar të hyjnë. E kanë marrë njoftimin nga kompania private. Kanë tentuar të hyjnë, por nuk është mundur që është nuk është hapur dera. Nuk i është thënë që po grabitet aeroporti? Po kjo ka qenë punë sekondash. Ka qenë punë sekondash aty, se ata kanë tentuar, porta nuk është hapur, ndërkohë kanë parë mjeti që po ikte, ata kanë pastaj janë vënë mbrapa në rrugë tjetër. I njëti furgon ka lëvizur, po pas në drejtim. I njëti, ai ka qenë aty, po. I njëti furgon pastaj i është vënë nga mbrapa dhe ka shkaktuar atë që ndodhi më pas. Për plas. Por fakti që as nuk ofron garanci ose siguri fizike, as nuk njofton, është i papranueshëm. Dhe fakti që për këto gjëra është paralajmëruar me 10 herë nga aviacioni civil, madje është gjobitur për këto gjëra. Madje nga aviacioni civil në djenjen time i është hequr licenca administratorit të kompanisë së sigurisë fizike. Por pikërisht për këto gjëra, për mos plotësim të kushteve, për shkelje të standardeve. Po. Fakti që ka patur me 10 komunikime shkresore nga policia e shtetit. Ku i kërkohet? Kjo. Të njëjta gjëra. Përforcoj dyert. Përforcoj kamerat. Mbaj kamerat në siguri. Përforcoj ndriçimin. Bëj patrullim më shumë, trajnoj më shumë njerëzit tuaj, etj. Të gjitha këto së bashku e bëjnë të mjaftueshme edhe të domosdoshëm reagimin tonë në këtë mënyrë. Përfshirë këtu dhe policinë ushtarake. Ka qenë ideja juaj, zoti ministër, për shkak edhe të karrierës suaj në ushtri? Jo, më jo, se tash mi vishni mua gjitha gjërat që janë ushtarake. Jo, s'ka, po ishte një pyetje e thjesht, naive, nuk doja të... Dëgjoj, ne ishim në këtë situatë. Po. Që na u demonstrua në mënyrën më të shëmtuar të mundshme, më të papranueshme të mundshme, që aeroporti na u cënua. Po. Dhe tash aeroporti duhet të funksionojë edhe nesër dhe pas nesër. Dhe ne nuk mund ta lëmë, nuk mund të rrimë me këtë aktualisht në aeroportit ka policë apo jo? Dhe apo vazhdon në njëjtë marrëveshje. Dhe unë me datën 10 prill të nesër kam nxjerrë një urdhër ku kam urdhëruar policinë e shtetit që të marrë kontrollin e sigurisë së brendshme të aeroportit. Po. Dhe i kemi kërkuar dhe është koordinuar me forcat ushtarake që perimetrin e jashtëm ta mbajnë ata për arsye sepse së pari u takon. Në këtë rast e parasysh se aeroporti i Rinasit është në një farë mënyrë dhe aeroport ushtarak i vendit, se në aeroportin e Rinasit është e vendosur pak më në jug të terminalit, është e vendosur komanda forcë ajrore. Po. Sepse ne kemi ka dhe terminal ushtarak aty. Kur vjen avion ushtarak, kur ikën trupat me mision, kthejnë avionet përpunohen në pjesën ushtarake. Pra aeroporti ka dhe funksionin e një aeroporti ushtarak. Po. Edhe me këtë rast i kemi kërkuar dhe ata janë përgjigjur me shumë profesionalizëm dhe me shumë disiplinë në rregull që të marrin në përsipër perimetrin e jashtë. Po perimetrin e brendshëm kush e ruan sot? Është kompania sigurisë aeroportit, por tashmë në mbikëqyrjen e drejtpërdrejt të policisë shtetit, e cila është brenda tani. Madje po si u ka lejuar tani? Se kërkesa ekziston ajo marrëveshje që ju bën nga her pas here nervoz. Si e lejuat tani që ju hyni brenda? Tash apo nuk i kishte arritur më aty që s'ka. Tani nuk e marr leje. A nuk i merrni? Tash i kemi, nuk i kemi marr leje për arsye se s'mund të rrihej më në këtë lloj marrëdhënie. Sto. Dhe tashmë policia ka dhe aksesin në sallën e kontrollit, po, të kamerave që nuk ka patur. Ëh. Dhe parametrat e sigurisë tash janë kthyer në maksimumin e tyre. Ndërkohë do punohet me koncesionarin që ai të plotësojë 1-1 të gjitha detyrimet që ka në bazë standarteve që janë fuqi për aeroportit, që gjitha perimetri sigurisë të përforcohet e tjera, të merren gjithë masat përkatëse. Pastaj do të shifen nëse këto masa mund të ndryshohen, mund të përshtatet me kushtet e reja. Zotë Ministri, një pyetje për ju thatë me të drejtë që në shumë periudha koncesionari nuk kishte marrë masat pavarësisht paralajmërimet. Po bëj një pyetje pak diabolike. Ju mendoni apo ka hetime që dyshojnë se kjo band mund të ketë patur bashkëpunëtor edhe
brenda aeroportit përderisa arriti në mënyrë kaq të lehtë të deportonte apo kemi të bëjmë me një band shumë sofistikuar që ishte që pa mangësitë e koncesionarit dhe goditi. Ju ka element bashkëpunimi aty brenda apo jo? Duam provuar deri tani. Kto duam provuar. Sigurisht që pyetjet e tilla janë legjitime për të bërë. Pra një pyetje e tillë është patjetër legjitime. Ndodh për herë të dytë. Do pyesish po pse u lejuar? Çfarë mungonte? Mungonte tel aty, mungonin dy porta të rënda, mungonte edhe i portë dytë, siç është rregull që të jenë dy porta që kur hapet njëra mbyllet të tjera dhe gjithsesi do të thënë koha hyrjes zgjatet pak. Që këto janë pyetje legjitime që duhet sqaruar. Besoj që grupi i hetimit do t'i verifikojë, do të shkojë pas këtyre pyetjeve. Meritojnë që të hetohen në mënyrë shtetëruese, edhe këto. Po deri tani nuk është se kanë ndonjë ndryshim konkret. Ju thash edhe një herë, nuk hyni. Nuk hyni. Nuk jam aty. Pavarësisht se ne si gazetar gjithnjë shpresojmë te një detaj zotë ministër, po jo, mos më ftoni asnjëherë nëse ke shpresë. E mirë kuptoj qëndrimin tuaj, por jo pa qëllimin vendosa këto pamje të policisë shtetërake zotë ministër për të bërë një pyetje të tillë se këto janë mjete që përdoren edhe në aeroporte të tjera të Evropës perëndimore apo edhe në situata padyshim që krijojnë një lloj qetësie edhe tek opinioni publik se çështjet e sigurisë tashmë janë garantuara, por do të kaloj më njëherë nga këto pamje tek dy qytete, Shkodra dhe Elbasani, ku ka një perceptim të fortë se aty situata e rendit është në nivele shumë të ulta, policia nuk e kontrollon. A do të ishte më e mirë, zoti ministër, që të kishin pranit policisë shtetërake edhe në këto dy qytete për të dhënë këtë qetësi te opinioni publik? Këto pamje, megjithëse ditën e parë shkaktuan një lloj alarmi, derisa pati zëra që u kujdesin për kushtetutën dhe kushtetueshmërinë e këtyre lëvizjeve, tashmë edhe juve ju duken normale, nëse unë i pëlqej kur i shoh kuptimin e nostalgjisë vjetër që i shoh mjete ushtrie që i shërbejnë sigurisë vendit. Dhe shoh diçka që në qytetet e tjera të botës është rëndom pamja rrugësh, që sot i shef makinat ushtarake që patrullojnë në qendrat e qyteteve më të mëdha të Evropës, në Romë, në Paris, Londër, Bruxelles, Leverad, jo sot, prej kohësh. Sepse pyetja është e thjeshtë, nëse kemi një aset për cilin ne të gjithë paguajmë, kemi ca djem e vajza të trajnuar, të përgatitur, të disiplinuar, patriot, që janë aty, janë, dhe i qojmë, kryen misionet tila jashtë Shqipërisë, i qojmë në Afganistan, i qojmë në Irak, i qojmë në Bosnë, i qojmë në Kosovë, i qojmë në Sudan, dhe qojmë tani në Mali, në Egje, nuk ka asnjë mëkat, asnjë sakrileg që nuk është që këta djem të Shqipërisë, e vajza të Shqipërisë, të kryen një shërbim edhe për ne, këtu, sot. Ta. Aq më tepër në kushtet kur policia e shtetit është një trup e super ngarkuar, një trup e vogël, por e super lodhur në kuptimin e ngarkesës pa fund, me 101 probleme që vendi ynë ka në gjitha fushat, nga rendi, nga siguria, nga mjedisi, nga menaxhimi flukseve turistike, e tjera me radhë. Kështu që ushtria këtu është thjesht në vendin e vetë, në tokën e vetë, në vendin e vetë, duke bërë një mision për qytetarët e vetë, brënda kushtetutës, brënda ligjit, ma dje duke dhënë edhe një model të mirë se si mund të shërbehet vendit me dhe... Dua thashtë edhe njërë, zotë ministrë, nuk unë mua më vjen mirë se ndje më i sigur ku shok të pame, por duat i shok këto mjete në Elbasan, në Shkodër, aty ku ju prej muajsh... Dhe gjo, në qofë se... Kemi dhe pame dhe Shkodës, regjia, prej muajsh nuk po arrini të vini nën kontrol dhe perceptimi i ne që jetojmë jashtë Shkodrës apo jashtë Elbasanit, është se ato janë dy qytete, përfshirë dhe Vlorën, sepse kemi bërë dhe shumë emisione për këto tre qytete, perceptimi është që siguria mungon siguria publike. Pse nuk ndërmerni masat që të çoni policinë ushtarake në këto qytete? Dëgjoj, perceptimi është një çështje shumë relative për të definuar se çfarë është perceptimi. Ju thoni që perceptimi është që në Shkodrë s'ka siguri apo në Elbasan s'ka siguri, edhe rend. Unë nuk e kam atë perceptim. Sigurisht e marrë në konsiderat dhe perceptimin tuaj, sepse në fundit vlen dhe perceptimi juaj dhe i publikut. E kam përsitur në shpesh herë këto kohë që po mendoam të përsit shpesh të një ndër përkufizimet bazë të sigurisë është që thotë, siguria është mungesa e frikës
Nëse nuk ka frikë, ka siguri. Po, ato mjete e heqin frikën, zoti. Nëse ka frikë, nuk ka siguri. Dhe këtë është pika që bie dakord me Juve, publikun dhe me shumë të tjerë. Tashi nuk besoj që ne kemi një situatë frike, as në Shkodër, as në Elbasan, për arsye se policia e ka gjendjen në kontroll. Sigurisht, nëse policia, po themi, nuk kishte. Ja, këtu keni të gjitha vrasjet e 2018-s vetëm në Shkodër, ë? Kemi vrasin avokatit, vrasje e bujshme në Elbasan, kemi edhe vitin 2019, pra situata nuk është, dhe disa prej vrasjeve janë dhe të paralajmëruara. Situata, si vrasje e dy vlezërve. Unë nuk po them që është një situatë e këndshme dhe mirë për ta patur. Po. Është një situatë e vështirë, e rëndë, që nuk pranohet. Po. Por në jetën kohë them, që është situata në që se shofim historinë, kurbën e kësaj pune në Shqipëri, apo dhe në Shkodër. Tashi mund t'ju duket pak cinike të them, por është shumë herë më mirë nga çka qen, është në kontekstin historik. Jemi në një pikë pozitive historike krahasuar me historinë kur kemi patur në Shkodër jo 10 vrasje, po 8 vrasje, po 18 në një vit, 19 në një vit. Dhe këta që sot kanë vënë kujin, kanë qenë përgjegjës për atë situatë. Jo, unë po e pyes si qytetar, zoti, se nuk po merrem me ata që vën kujën, por ne po flasim për ata. Unë ju them kaq, situata e siguri. Dhe një mjet është pikërisht polici, përdorimi i policisë ushtarake. Siç e ka për shkak të kujtoi, nuk po bëjnë krasni, po ju kujtoi Palermën e dikurshme ku ushtria u fut dhe vendosi rendin dhe sigurinë. E para ne nuk gjykojmë që është e nevojshme futja e policisë ushtarake. Jo. E dyta, policia ushtarake është një trup shumë modeste në numër. Që dhe po duam tash, nuk kemi as shumë polici ushtarake sa mund të dubloj ose mund të shkojë paralel me policinë. Nuk kemi një karabinieri siç kanë italianët, që është strukturë ushtarake, e cila është nga maja në fund Italisë, në çdo qytet e fshatit rrugë ke karabinierin prezente si strukturë e ushtrisë, po, që kryen funksione të rendit të sigurisë publike. Këtu s'kemi, dhe po duam, i thonë nuk kemi as shumë polici ushtarake. Por për të kthyer te situata atje në Shkodër apo Elbasan, situata është nën kontroll të plot. Sigurisht që janë disa vrasje të kryera. Jo këto, ka shumë më tepër se këto. Nëse do t'i kthehemi mbrapsht historisë, do të shihni që nga viti 99 ne kemi bërë një bilanc. Po. Janë disa herë më shumë vrasje ende të pazbardhura në Shkodër. Janë rreth 96 vrasje nga 99 sot në Shkodër të pazbardhura. Një tmerr i pazbardhur ende. Dhe ne dakord, fokusohemi tek e fundit. Po, si ta zgjidhim këtë situatë? Kjo si zbardhën këto vrasje, se e njëta vrasje është edhe ajo që ndodhë 99 dhe kjo që ndodhë 2019. Një loj, ma djemë mund tjetë ajo është më urgjente për të zbardhë, sepse vitet kalojnë. Viktimat presin drejtsinë e tjera me radhë, por ne jemi të qartë për të gjendje. Po punojmë, po bëjmë maksimumin që kemi mundësi. Në Shkodër kemi marrë masat shpejta, kemi bërë edhe disa përmirësime ose riorganizime në nivelin e personelit. Po sjellin rezultat se keni ndryshuar edhe drejtorin e policisë dhe jo vetëm drejtorin, po është janë bërë disa ndërhyrje. Ajo që është e rëndësishme t'ju them është që un jam në një cikël vizitash në këtë qarqe, kam qenë në Shkodër, në Elbasan, dje isha në Vlorë dhe po ngrem disa task force lokale në modelin e task force-s Forca e Ligjit, ku kemi angazhuar të gjitha autoritetet ligjzbatuese, të cilat do të angazhohen së bashku për të adresuar problematikën e krimit në nivel pak më kompleks, pra edhe në nivelin e krimit në të vete, po në nivelin e pasurisë, të doganat, të inteligjencës, pra me qëllim që duke bashkuar gjitha energjitë të arrim që një kohë shpejt të bëjmë ndryshime të rëndësishme dhe unë jam optimist që gjendja do të njohë përmirësim të mëtejshëm edhe të shpejt. Qoftë në Elbasan, po fillojnë nga Shkodra, Elbasani, Vlora, Durrësi, Tirana ku janë dhe si thush grupi. Këto janë 5 grupet pres qytetet me rrezikshmëri më të lartë? Janë 5 qytetet ku nuk është problemi që ka rrezikshmëri më të lartë, por duke qenë se ka popullsi më të madhe, edhe volumi i kriminalitetit është më i lartë. Po. Dhe sepse kështu është. Po ti shohësh këta mbajnë një pjesë të madhe të kriminalitetit të vendit. Pra ne na bën përshtypje Shkodra, Elbasani, Vlora ndoshta, por mos harrojmë Tirana ka shumicën e kriminalitetit të vendit. Pse? Është më i madhi, ka 30 mbi 30. Tirana dhe Durrësi.
ju thatë, përveç të tyre? Sigurisht, sepse krimi është I lidhur me edhe me madhësinë, edhe me nivelin e përgjithshëm të... Zoti Lesha, ju besoj keni dëgjuar deklaratë famshme për 20 grupe apo 20 familje mafioze, madje edhe të thëna dhe apo edhe 40 nga ish-ministri Xhafaj, edhe ambasadorët huaj kanë folur. Nuk e di në këto 5 muaj ju keni arritur të keni ide çfarë kemi në Shqipëri? Kemi grupe kriminale, kemi familje mafioze, çfarë natyre ka kriminaliteti në Shqipëri? Unë sigurisht të numrat të gabojnë për herë. Mund të thuash një numër dhe nesër për gënjeshtrohet, çdo numër të thuash. Po. Domethënë mënyra më mirë për të rënë në gabimin e përgënjeshtrimit nesër është të thuash një numër. Po. Se mund të thuash 40, mund të thuash 400, mund të thuash edhe 4. Sigurisht në Shqipëri ka nivel të krimit organizuar. Unë them që niveli I krimit, I organizimit të krimit në Shqipëri ose ndër shqiptarët përgjithësisht është I moderuar. Krahasuar me sofistikimin e krimit që njihet në nivel botëror. Arsyet për të janë shumë dhe e para është që kriminaliteti në Shqipëri ka filluar të zhvillohet kryesisht në dekadat e fundit, po. Dhe koha në dispozicion të sofistikimit nuk ka qenë siç kanë janë konsoliduar organizata mafioze me histori qindra vjeçare që ka këtu bëhet fjalë për një krim I cili është në si thua në faza të moderuara të sofistikimit dhe të organizimit, sigurisht I rrezikshëm edhe në këtë nivel mjaft. Po. Një krim I cili për shkak të kohës pamjaftueshme që ka patur për të organizuar dhe të financave ende të pamjaftueshme nuk ka arritur në atë nivel sa të shndrohet në një dram të madhe të cilës nuk mund t'i afrohet kush. O kjo është jo bindja ime, po kjo është analiza që bazohet në faktet që kemi në dorë. Padyshim për faktet po flas. Pra, ka apo jo mafie në Shqipëri, zoti ministri? Unë nuk mund të them që Shqipëria ka mafie, Shqipëria ka grupe kriminale. Po. Ka dhe organizata kriminale, pra që janë pak një shkallë më lart, por nuk mund të them që Shqipëria ka mafie. Po kur flisni organizata kriminale, sa organizata kriminale bëhet fjalë? Për ç'numër? Nuk mund të them se sa, dashi se edhe çështja e definimit grup apo organizatë është pak por ka edhe grupe, edhe organizata, ka disa organizata kriminale, pra që bëhet fjalë që është një strukturë pak më e ndërlikuar dhe më e fuqishme dhe me numër më të madh antarësh, por un jam këtu për t'ju thënë juve, për t'ju thënë qytetarëve që policia e shtetit, organet e tjera rizbatuese, të cilat besoj sot si kur herë më parë janë shumë të sinkronizuara, shumë të akorduara me njëra tjetrën. Niveli I bashkëpunimit, I shkëmbimit të informacionit dhe I besimit, sepse një nga sfidat kryesore të luftës kundër krimit dhe të bashkëpunimit midis agjencive ligjzbatuese është besimi. Besimi brenda organizatës, pastaj besimi nga një organizatë tjetër. Po themi policia me shërbimin informativ me pastrimin e parave, parat me doganat me tatim. Me prokurorinë si e keni këtë besim? Me prokurorinë po ashtu. Ka përmirësim të madh në niveli I bashkëpunimit me prokurorinë e shtetit. Fakti që struktura është futur në proces vettingu atje, ndërkohë që edhe policia është në prag. Besoj që gjitha këto janë faktorë që ndikojnë në rritjen e nivelit të përgjegjshmërisë, sepse ne fatkeqësisht ne kemi patur, e ende kemi në segmentet caktuara të organeve tona, dhe flas kryesisht për sistemin e drejtësisë, nivele papërgjegjshmërie ekstreme në vendimmarrje apo në trajtimin e çështjeve të caktuara. Zoti Lesha, kemi ende një diskordancë të madhe midis volumit të punës, po themi goditjes që policia e shtetit bën ndaj krimit me suksesin e këtyre referimeve në prokuri apo në gjykata. Përpara se të përmirësohet për ditë më shumë ky raport, por ende është një çështje. Përpara se të kalojmë publicitet, një pyetje që lidhet me forcën e ligjit. Ka një perceptim sikur nuk po ndihet më forca e ligjit. Goditja u duk sikur ishte më e madhe në kohën e ministrit Xhafaj, aktualisht ku ka përfunduar forca e ligjit? Jo. Në fakt unë jam përpjekur që forca e ligjit mos ndihet. Pse është qasja ime, unë them I qendroj I parimit vjetër që policia duhet të shoh gjithçka, por mos shifet nga askush. Në kuptimin që nuk ka pse duket policia. Edhe forca e ligjit
jam po në këtë qasje. Sigurisht, po ju them... Po rezultatet, po, do ketë apo jo? Po rezultatet janë këtu. Edhe në qofë se ju them... Po? Po s'po hyu të fare, s'po hyu të... Se kam një qerë me shifrë me grafikë këtu, po nuk po ju them. Po po ju them ka që forca ligjit, për tre mujorin e parë të këti viti, po? Ka një arritje shumë të madhe. Ka një numër shumë të madhe operacionesh të zhvilluara, një numër shumë të madhe të arrestuarish, për vepra nga më të ndryshmet. Vepra të rrezikshme, kriminale, për në tregtinë e drogës, në trafikun e qenie njerëzore, në falsifikimin e fajdet e në fusha të tjera që gjitha janë, të gjitha pothuajse sillen rreth të njëjtëve persona. Pra niveli i goditjes ka qenë shumë i madh. Po. Janë arrestuar vetëm këtë vit disa qindra persona. Për vepra të rënda kriminale që janë rezultat i punës së task force-s qendrore. Por, unë jam kujdesur që task force-a mos bëjë zhurmë. Dhe më thonë shumë, keni një bërgabim, du t'ja thoni njerëzve, du t'i tregoni këto për ditë. Nuk jam i bindur, dalë nga dalë, po pondroj menje dhe mund të vije... Pondroj taktikë, që duhet më shumë të bëni zhurmë, po, se sa... Po dorëzohem, jo për të bërë zhurmë, po për të patur pak një qasje pak më proaktive në drejtim të medjes, të komunikimit, të rezultateve. Kam ca skrupi moral që ende duhet të kapërcej në këtë marrëdhënie me medien, nuk më duket shumë e moralshme që dalë them sa i mirë jam unë. Dhe shpresoj, zoti ministër, kjo është përbatut që mos ju thonë nesër Rilinda, sepse Rilindja është ajo që fokusohet kryesisht te media, e ka PR-in shumë të shpejt. Është një klishe këto të krijuar kjo Rilinda. Është fjalë e bukur. Rilinda është fjalë shumë e bukur. Rilinda shumë e bukur, por Rilindja e PS-s është diçka tjetër nga Rilindja për cilën ju referoni. Rilinda do doja të bëhesh apo jam tepër i ri për të kthyer në historinë mbrapsht. Por kjo është çase. Po ju them vetëm kaq. Forca e ligjit, ne do bëjmë një publikim ndoshta një kocaktuar, një publikim formal, serios, për të thënë çfarë ka bërë realisht forca e ligjit. Ajo që mund të them sot është që forca e ligjit këtë vit ka patur një rritje shumë të theksuar në raport me vitin e kaluar. Po, shumë të theksuar. Dhe këto do t'i publikojmë, t'i dokumentojmë që të bëhet qarta për këtë do që për këtë do që e ka këtë interes për ta ditur. Dhe e rëndësishme tjetër është qasja ime për forcën e ligjit është që ajo tashmë nga një strukturë që është marrë me një kategori veprash caktuara kriminale dhe një strukturë qendrore do të shtrihet të gjithë territorin e vendit. E gjithë policia e shtetit do të shndërrohet në operacionin forca e ligjit. Prandaj po shkojnë në Shkodër, në Elbasan, në Vlorë, në gjitha bashkë me drejtuesit kryesor të këtyre agjencive të sigurisë dhe ligjzbatuese për të konstituuar këto task force në mënyrë që në gjithë vendin do të ndihet prania e fort e një operacioni forca e ligjit në çdo skaj, jo vetëm në Tiranë, apo jo vetëm për një kategori të caktuar çështish, por në gjithë territorin. Zoti ministër, dhe diçka të fundit para se të kaloj publicitet tek krimi, se më pas do të flasim edhe për atë që ju keni diskutuar me ministrin holandez të brendshëm. Për vrasjet e bujshme, po të kaluara, për shumë më kujtohet tani nga vrasjet e bujshme edhe për opinion publik, vrasja e bankierit Santo, ka, po hetohet apo janë ngjarje të vdekura, të mbyllura përfundimisht? Unë e mora si shembull se është nuk di të them për rasin konkret. Jo për rasin konkret, po them për ngjarjet e bujshme që kanë ndodhur disa vite më parë për shkak që mbeten të pazhvilluara. Unë kam në objektivat e mia që kam përcaktuar për policinë e shtetit, një nga kryesorët ka qenë zbardhja e ngjarjeve të vjetra të pazhvilluara dhe kapja e personave që janë në kërkim. Po. Janë dy prioritetet të cilat çdo drejtues policie tashmë i kanë tavolinën e tij dhe për cilat duhet përgjigjet jo me fjalë, por me numra. Si janë deri tani të dhënat? Ka filluar një lëvizje e mirë, por ajo kryesore pritet të ndodhë në të ardhmen sepse ka qenë një periudhë organizimi këto muaj të parë edhe nga kërkesa të tjera. Por duhet të them kaq që çdo drejtues i policisë shtetit, kudo që është, në Shkodër apo në Sarandë apo në Vlorë apo në Dibër, do t'i matet suksesi apo mos suksesi i punës së tij në sa arrin të zbardhë, të heqë pluhurin e dosjeve të vjetra dhe sa arrin të verë paradrejtësisë persona që janë shmangur asaj. Shqipëria ka ende një numër të madh personash që janë dënuar për vepra të rënda kriminale dhe që janë shmangur drejtësisë që mund të jenë në Shqipëri, të fshehur, jashtë saj, dhe për këta njerëz duhet
dhe do të merren masat forta për të mos u lënë qetësinë, por për t'i gjetur, për t'i kapur, për t'i vënë para drejtësisë në mënyrë që ata t'i japin. Një drejtësi e pa ekzekutuar është më keq se sa mungesa saj fare. Ja dhënë dënime penale shumë në Shqipëri. Janë shpallur në kërkim, por ende mund të jenë prapë në të angazhuar në veprimtari kriminale jashtë. Zotë Ministre, e kanë dhe qartë zyrtarët e policisë këtë që ju i keni i thënë që puna e tyre do të varet nga fakti, ose karrige e tyre, le ta them, do të varet nga rezultatet që do të kenë në fundit të tyre? Do të varet nga rezultatet të matëshme, jo me fjalë, por me numra. Në qofë se listat që i kanë vetë, i kanë bërë listat, nuk ullet, nuk zbresin njërë të dukshme, atëhera ta ka një problem me karrierën e tyre. Nëse listat zbresin, ata do t'jenë fare të qetë. Ky është i vetmi kriter për matjen e performancës dhe për raportin tim me çdo drejtues policisë shteti. Faleminderit për këtë pjesë të parë, publicitet dhe rikthehemi.